Kompania italiane Gera është kompania e parë që ka patentuar mënyrën e lakimit të një kopjeje heliografike dhe e para që ka ndërtuar makineri super kompakte që nuk kërkojnë mirëmbajtje. Në këtë video ne prezantojmë GeraFold 424, një makinë automatike për palosjen e vizatimeve me format të madh si A0 ose A1, ideale për klientët si firmat e projektimit dhe arkitekturës, shtyp shkronjat, kantierët detare, kompanitë e transportit, energjisë dhe telekomunikacionit. Kjo makinë palos dokumentet në 5 sekonda në madhësinë përfundimtare A4, me një hyrje të vetme. Fillimisht do të paloset për të zvogëluar gjatësinë e fletës dhe më pas do të paloset për të zvogëluar gjerësinë. Paketa përfundimtare do të paloset në madhësinë A4, gati për shpërndarje ose arkivim. Zgjidhja e palosjes përbëhet nga 2 njësi të palosshme dhe 3 programe të palosshme që mund të zgjidhen dhe modifikohen nga përdoruesi. Programi 1, me diferencë të dobishme lidhëse për të marrë një diferencë përfundimtare të depozitimit për lidhësin e unazës, plotëson standardin 2A. Programi 2 ofron një paketë standarde me të gjitha panelet 210 mm të gjerë të quajtur full front standard 2A. Programi 3, e cila menaxhon palosjen dhe kursen letrën për panelin e fundit. Paneli i fundit do të ketë të njëjtën madhësi si i pari. Ky program quhet full front and full back. Të gjitha këto programe janë plotësisht të personalizueshme nga përdoruesi. Për shembull, nëse diferenca prej 20 mm është shumë e madhe ose e vogël për lidhësin tuaj të unazës, mund ta ndryshoni lehtësisht midis 0 dhe 50 mm. Në mënyrë të ngjashme, e gjithë gjerësia e paketimit prej 20 mm mund të modifikohet për të përmbushur kërkesat specifike midis 14 dhe 32 cm për nevojat e klientëve evropian, amerikan dhe aziatik. Pse të zgjidhni Gera? Këtu janë arsyet: me mbi 55 vjet përvojë në industrinë e palosjes së letrës, mbi 10.000 njësi të shitura, ne kemi zhvilluar një produkt që e bën të lehtë për çdo përdorues të kapërcejë çdo sfidë. Pastrimi i bllokimeve të letrës është 100% i garantuar dhe nuk do t'ju duhet kurrë një teknik. Çdo gabim i hasur nga makina do të zgjidhet nëpërmjet një kodi të shfaqur në ekranin me prekje me ngjyra, i cili do t'ju tregoj mësime shpjeguese shumë gjuhëshe në pajisjen tuaj celulare për të zgjidhur problemet ose për të rregulluar rrudhat dhe për të marrë rezultate optimale. Zgjidhni Gera për një përvojë të shkëlqyer të palosjes dhe cilësi të qëndrueshme të palosjes me kalimin e kohës. Karakteristika unike e makinerive tona të palosjes së letrës është se ato janë krijuar për të dorëzuar plotësisht të montuara dhe të transportuara pa dëmtime. Kjo i lejon klientit të instalojë dhe përdorë makinën pa ndihmën e ndonjë tekniku lokal dhe të kursejë në kostot e transportit dhe instalimin. Shërbimi pas shitjes dhe mbështetje teknike në distancë për 5 vjet. Vizitoni faqen e internetit Gera.it dhe plotësoni formularin e kontaktit.